You are fake news. Yes, Kazan. That was just fake news by NBC. Brenfevziu Odirama, Kazan Mediatik, jo Kazan Mediatik, vetëm këto fjalë do thuash. Kazan. It was fake news. Jan manipulator të manipuluar. Yta. Të baramo. Kazan. Ti je Kazani I parë. The media is fake. Po fole pa leje, e fugës, shkarkohesh. Ky është mesazhi kryeministit. Jo, unë nuk e mendoj do vija, më urdhëroi fuga. Më urdhëroi nga lart. Nga lart e ndri. Se ka lart, po ka dhe më lart. Në vend të Zotit do vija ndri fugën ai. Nuk më jep shumë shpjegime, thot, duhet të shkosh atje. Unë e di që çado që të them është urdhër dhe them okay. Po ti ke drejtë. Ç's me urdhër nga lart, më tha fuga duhet të shkosh te Arjan Çani. Ma ke seriozisht tani? Po më. Mbarova mitingun po Gradec, më morën, më futën makinë, më sollën tani. Po zero, po se kam mbuar. Po ti di mori vendos fuga po të them. Ti s'di që fare. Ti se beson këtë gjë po I vendos fuga. Jo, të besoj, të besoj. Endri çata Endri. Endri ritmi po të thosh. I pëlqeu? Po dhe fun jam. Ujën së ratarë. Këtë se parë më nga të dhe? Ha? Ishte... Ishte pjesë e qëma? E I rama e pilë parë, si ujë akoma? E, kam vëm bas me Fevziun, do jetë audienca më madhe e historisë se binorën. Media sociale ka marë, media online, ka marë një hofë shumë të madh krahasimisht me median tradicional. Në Shqipëri mendohet se janë rreth 1 milion përdorues Facebooku aktiv. Që do të thotë që të paktën gjatë 3 muajve të fundit janë loguar të paktën një herë në internet. Pra komuniteti nuk është I vogël. Numri është I lartë, domethënë krahasimisht me popullsinë e Shqipërisë, 1 milion përdorues aktiv nuk është numri I vogël. Ishte shumë interesant një studim që neve bëm mbi përdoruset e internetit në Shqipëri. Shumbull rezultonte që nga gjithë qytetarët përdorusit të cilët lexonin, informoheshin nga portalet online, Balkan Web, Gazeta Tema, Top Channel, Shekulli, Panorama e kështu me radhë, 60% e tyre informacionin e merrnin po online por nëpërmjet Facebookut. Pra, nuk futeshin tek faqja e internetit e balkanweb.com, po nëpërmjet Facebookut merrnin linkun nga I cili më pas shkonin dhe vizitonin këtë gjë. Shpeshherë në Shqipëri ekziston ideja që interneti dhe media online shërben për të informuar njerëzit. Jo detyrimisht është e vërtetë. Dy arsyet kryesore pse përdorej media online, pse përdorej interneti dhe Facebooku në atë kohë, nuk kishin të bënin fare me informim. Kishin të bënin e para me ngritje fondesh, pra nëpërmjet internetit, nëpërmjet e-mailave, nëpërmjet SMS-ve, kërkonte para, kërkonte donator cilët dhuronin $1 apo $20, pra shumë më të vogla parash. Dhe dyta, krijoi një database të dhënash. Krijoi një database të dhënash.